Përshëndetje gjithëve, faleminderit që keni ardhur sonte në serinë e diskutimeve të hapura për kulturën. Unë jam Alma Bashiq nga rjeti organizatave kulturore PEJ. Rroku së fundmi ka nisur një nismë për avokimin e trenjve në kulturat në politikat kulturore në komunën e PEJ-s. Kjo seri e debateve për kulturë e rokut është përkrahur nga programi EJA Kosovë i Fondacionit Kosovar për Shoqërinë Civile, KCSF-ja, në bashkëpunim me Agjencinë Zvicrane për Zhvillim dhe në bashkëpunim me Ambasadën e Suedisë. Më duhet të theksoj se qëndrimet e diskutimet që do të bëhen këtu sonte janë përgjithësi e rokut. Në diskutimin e sotshëm kemi të ftuar zotin Rustem Berishën, cili është kandidat për kryetar të komunës PEJ-s, dhe kemi koordinatorin për kulturë zotin Sefer Lojçin. Si fillim faleminderit zotin Rustem që keni pranuar ftesën tonë për këtë diskutim të hapur. Si fillim kisha fillu me pyetjen se si e shihni situatën e përgjithshme në qytetin e PEJ-s për kulturë. Përshëndetje për gjithë, fillimisht do t'ju falemderoj për ftesën dhe për mundësinë që na dhatë që dhe ne t'i shpalosim ato ide tona, programe tona për kulturë që i kemë parapam programin qeverisës 2022-2025. Ne e kemë diskutu gjatë edhe sloganin në përshtatshëm cili do t'ishte për programin për kulturë, edhe kemi mendu si maj përshtatshmi është rikthimi i identitetit kulturor të qytetit e PEJ-s. Mendojmë si kultura është jashtëzakonisht e rëndësishme për jetën shoqërore të një qytetit dhe si e tillë me të drejtë konsiderohet si civilizim i një shoqërie. Po ashtu trashëgimit kulturore që i posedon qyteti i PEJ-s janë vlera që janë ndërtu ndër shekuj dhe si të tilla duhen të ruhen, të kultivohen dhe pa dyshim si këto janë thesar i një popullit. Ne kemi arrit këto ditë të vizitojmë objektet kulturore edhe të vlerësojmë se në çfarë gjendje janë ato objekte. Kemi pas rastin të vizitojmë muzeun e PEJ-s edhe vlerësimi jonë se muzeu i PEJ-s fillimisht e ka një qasje jo të përshtatshme, pastaj nuk ka parkingje, ka mungesët parkingjeve, po ashtu hapsira mrenda muzeut është jashtëzakonisht e vogël për me ekspozuar ato eksponatat që janë të parapame. Po ashtu për holësit, kur jemi të muzeu i PEJ-s, ndoshta do të ishte mirë që edhe koordinatorit i thekson, pastaj unë do të vazhdoj me vlerësimin e objekteve tjera. Në regull. Mirë si ju gjetëm. Shëndetje zëtërisë e tjere. Është një knetësi që sot duket ka ardhë koha që qytetit PEJ-s i kthehet identiteti kulturor. Dy dekadat, po saqërisht dekada e fundit, vetëm emri ka mbetë kulturë, sa i përket kulturës është e ratë dukshëm. E në veçanti, trashëgimia kulturore dhe historike, thuja ka mbetur vërsi emër. Një qytet cili ka një lashtësi që nga periudha e neolitit, në mundësi dhe paleolit, në bazë të artefakteve arkeologjike që i kemi, duhet dëshmuar më shumë në zhvillimin e saj. Ne kemi menduar që, kur flasim për trashëgimin kulturore, në veçanti që undalim, unë kam para pak këtu së bashku me grupin profesional pran Aleansës për Ardhmërinë e Kosovës, që kësaj PEJ-e i duhet një qasje tjetër. PEJ-a, definitivisht dhe në basë pyetjeve të shumëta nga qytetarë, thuaja se është një dështim i radhës në atë aspektin e kulturës deri më tani. Se i përket synimit se si është Aleansa për Ardhmërinë e Kosovës se zhvillimin e trashëgimisë kulturore, unë
po i lexoj në pikat shkurtra. Synimi ynë është që të ofroj për kujdesje, trajtim të veçantë për gjitha fushat shtrirëse në kulturë si që janë në përgatitje në një strategjie komunale, mbi trashëgiminë kulturore duke përfshirë edhe akteret e fushës. Ristrukturimin në burimeve njerëzore si pas kompetencave të tyre konkurenciale, rishikimi objekteve trashëgimisë kulturore të cilat janë dhënë në përdorim, në bashkëpunim me shoqërinë civile dhe median, do fillojmë dhe vazhdojmë në mënyrë permanente pushata për sensibilizimin e shoqërisë civile për mbrojtjen e objekteve trashëgimisë kulturore nëpërmjet denoncimeve me telefon, me foto, linje dhe media. Këto e kanë gjitha shtetet e zhvilluara. Muzeu i PES të kthehet në një qendër të gjallë aktivitetesh për nxënësit dhe të rinj, duke forcuar rolin e vet edukativ me vlerat kombëtare në njohjen e trashëgimisë kulturore, me shijet estetike dhe me qëndrimet qytetare. Begatimi i muzeut me lënë muzeore të nevojshme në teren përmes projekteve adekuate dhe në veçanti çka kemi po, ndërtimin e muzeut regional me dy sektore, arkeologji dhe histori, me hapësirën publike tek ura e ngurit, pasi duhet të jetë një lokacion me muzei cili do të jetë ndarë në dy kate, që përfshin dy ekspozita. Për momentin, Konakun e Tahir Beut zhvillohet muzeu i PES ku janë tri ekspozita në një hapësirë mjaft vogël, duke i lënë hapësirën e Konakut Tahir Beut etnologjisë, ndërsa arkeologjia dhe historia në atë hapësirë për rreth, për arsye se ne po flasim për një hapësirë e cila është komunale dhe është uzurpuar rreth muzeut. Rivlerësimi i trashëgimisë kulturore dhe jo materiale e haruar deri më sot, e cila do shërbej jo vetëm si një ringjallje e jetës kulturore, sociale në gjithë komunën, por si një bazë e bashkëpunimit kulturor ndër rajonal. Ndarje mjetësh për gërmime arkeologjike në lokalitetin Gradina, mjerisht mbi 80% e anketuesve që kemi bërë në PEJ nuk e dinë që PEJ-a ka në lokalitetin e vet Gradinën, qytetin arkeologjik. Sot është një nder i madh që njeriu i parë, kandidati i nderuari, zotëri Rustem Berisha, është ai që ka kërkuar të shkelë në lokalitet dhe të shepër safërmi qytetin 2000 vjeçar, të cili po zhduket para syve të institucioneve si lokale, si qeveritare, duke mos marë asnjë iniciativë për rregullimin dhe ndërprerjen e shkatërimit tyre. Kemi para parë gjithashtu gërmime me karakter shpëtimi në lokalitetin Kalaja Lipës. Sa për informacion, ne qyteti PES kemi Kalan, e cila është me veçantë në Kosovë deri më tani. Muret e saj janë mbi 3 metra. Kalaja është e periudhës mesjetare. Kemi parë gërmime sa më të shpejta në karakter shpëtimi. Digitalizimi i lëndëve muzeore, shumë është më rëndësi në mënyrë digjitale të kemi çdo çasje ndaj objekteve. Po ashtu kemi parë krijimin e një reviste vjetore mbi kulturën. Qindra njerëz që shkruajnë qytetin e PES nuk kanë ku t'i botojnë. Ne kemi para par një revistë kulturore ku çdo vit PEA t'i kthehet identiteti kulturor. Po ashtu inventarizimi monumenteve kulturore historike që kanë rëndësi të veçantë, rujtjen, mirëmbajtjen, konservimin, restaurimin. Ne ndërto kemi restaurimin e kullës Sheremetit, çka kandidati për kryetar apo kryetari i arshëm i PES, zoti Berisha, ka kërkuar që të shkojmë të shohim kullën e Sheremetit, për arsye se sot është në rënim e sipër. Gjithashtu, restaurimi i sahat kullës, ku shumica e qytetit nuk e din që ka pas peja sahat kullë. Subvencion e lirimin e zejeve zë artizaneve në pagesa tatimit në pro në stimulimin vjetor dhe mjetëve të nevojshme. Përveç briskagjis, plisagjis, gati gjitha zejet janë zhdukje. Ne si Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës synojmë që ata të lirojmë nga tatimet dhe kryesisht i ndihmojmë përmes subvencioneve që të mbesin gjallë. Po ashtu ne kemi parë që mbrojtja trashëgimisë shpirtërore dhe materiale, realizimin e projekteve institucionale lokale, por një ndërto kemi edhe ndërtimin e urës së ngurit. Shumica njerëz mendojnë që ura e ngurit është ajo hekurit që është për momentin tek muzeu. Ura e ngurit është për një 50 metra përmbi urën e hekurit të muzeu, apo të Konaku i Tahir Beut, aty kanë mbetur vetë shtyllat. Rindërtimi i urës së ngurit, rindërtimi i muzeut, bëhet komplek muzesh, i cili është një pjesë e zhvillimit të trashëgimisë kulturore. Në veçanti, në muze, të vetëmi në Kosovë, kemi para parta, kemi ditën e lahutës,
Do thot, dita lahutës do tjetë një herë në vit në muzeun e pejës. Nuk kemi nevoj ne që sot në UNESCO të kaloj lahuta si instrument, do të ta mërë Serbia, për arsye se kemi muzeun, kemi lahutat, kemi lahutarë, na kërkohet vetëm një ditë e muzeut. Do thot lahutës, urna i ndëruar. Shumë falënderit, zotri Lajqi. Pata një pytje për zotrin Rustam. Për pas këtëre që i cekë i zotri Lajqi, pytja ime ishte për hapsirat publike, se qëfar plani ka Alianca për Admërinë e Kosovës, se si do të ndimoj dhe lehtësoj funksionimin e këtëre hapsirave. Ne, për shambull, e kemi hapsiren e Bankosit, e kemi domën Ramiz Sadikit, cila qësh mundemi funksionalizu për sëri ose si të ndimojmë? Falënderit për pyetjen. Ne gjatë këtyre vizitave i kem pasur si objektet që i përdorin institucionet e kulturës nuk janë adekuate për kryerjen e veprimtarisë tyre. Kem pasur rastin me pa dhe shtëpinë e kulturës në Pejë, ku është një hapsirë multifunksionale, ku funksionon galeria, pastaj biblioteka, një katë ishë radiopeja, pra ishë një qregullim i vendosis edhe vetëm pa ndë një plan adekuat. Ne mendojmë disa objekte për i tyre për mi ndërtu, ndërsa disa prej tyre me andru destinimin edhe do t'i përdorim disa praktika që realisht i kanë përdorë edhe tjertë që i përdorin edhe shtetet mike tona e që është partneriteti publiko-civil, është një partneritet që realisht e përdorë edhe Kroacia dhe shumë shtetet tjera që i regulojnë sistemimin e institucioneve të kulturës, por ajo që është më rëndësi vendosja ose objektet që i përdorin institucionet nuk i plëtsojnë as pak kushtet, kriteret për me kryvën primtarin e vetë. E kemë edhe rastin e kinemas këto, Jusuf Grëvala, e kemë që realisht ajo teknika i shumë e vjetrum, e kemi edhe rastin e përshamu edhe teatri si teatr nuk i plëcën kushtet për një teatr modern. Kinemaja, për një kinema modern, e kemi teatrin përshamu profesional Istrev Begulli, ku në ka rastis që ta vizitoj këm pa dhe shkallë të skene si shenë të dyre lema të tjerat, pra ka shumë punë, edhe në mirë mbajtjen, edhe në destinimin, edhe besoj si duhet pa tjetër që përgjësit që janë për ato hapsira të kene edhe përgjësi edhe për kujdesin ndaj objekte, sepse janë objekte tona dhe gjitha këto objekte të realisht mund të shfrytëzohen, kanë një histori të vetën edhe mund të shfrytëzohen edhe për prezentimin e turizmit. Por, cilat jo në hapat që do të mërë AK-ja për me ndimu me funksionu për sëri ose mu... Por, ne i kemë në holësi, i kemë... Në zhjetë këto probleme. I kemë, une, nëse lejohet, ishim shku gradualisht, edhe i kemë gjithat parapame në program, edhe për objekte që ne mendojme i ndërtu, edhe për objekte tjera, pushkojmë radhazi nëse pajtuhoj. Po, mëse është më rëndësi pas ne biseduam për trashëgiminë kulturore. Pjesë e trashëgiminës kulturore janë arkivat. Arkivi i qytetit, sot për momentin në rajonal, është një qendër grumullimit e dokumentave të shkëruara. Faktikisht, një pjesë e madhe sot nuk ekziston këtu. Do të është në Serbi e dim se çfarë kanë gjarë. Po si e kemi para parë ne si Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës, zhvillimin e arkivit ndërkomunal në zhvillimit e saj. Synimet tona janë që bashkëpunimi ndërinstitucional me biblioteka, muze, që insistojnë në trashëgimin si institucionet e trashëgimis kulturore, synojnë pasqyrimin, publikimin dhe ofrimin e kushteve për shërbime më të mira për qytetarët e kësaj komunet, regionit që mbulon,
digitalizimin e dokumentave arkivore për territorin që mbulon në mënyrë që dokumenti arkivor të jetë i prekshëm dhe i afërt me qytetarin. Çka nuk kupton kjo? Që për një dokument qytetarit mos pres 2 orë në arkiv, po të shkruan në mjetet digitale siç janë kompjuteri dhe për 5 minuta ai të pajiset me dokument. Kjo është një gjë që Alianca për Ardhmërinë e ka parë, do thotë, të zhvillimin e tij. Mandej kemi parë çka është më rëndësi, ndërtimin apo renovimin e objektit të ndërkomunal të PE-s siç kemi arkivin. Është më rëndësi që quhet nëse ka mundësi të ndërtohet me fonde. Pse? Në bodrumin e arkivit janë qindra dokumenta të cilët janë në gjendje jo të mirë. Lagështia ka filluar të shkatërrojë. Ne po flasim për dokumente që janë me vita ose mund të themi me dekada, të cilat duhet konkretisht të bëhet ose zhvendosja në event tjetër ose të bëhet ndërtimi i arkivit të ndërkomunal. Sigurimi i mjeteve dhe aparaturave konform standardeve rajonale të arkivistikës, si dhe shtimin e kuadrit profesional që është me rëndësi në mbarvajtje të punës së arkivit të ndërkomunal në PEJ. Vazhdoni, kryetar. Për bibliotekat apo? Më dhe një pyetje diçka për vazhdoj me biblioteka apo vazhdojmë tutje? Mund të më vazhdoni era? Që kam dhe një pyetje, ju ndërprejnë se është në regull me juve. Po, në regull. Dhe më thonë, kur folem për shtëpinë e kulturës në PEJ, po ashtu në gjendje jo të mirë, është edhe shtëpia kulturës në Vitomiric, që është një objekt që është ndërtu pas luftës dytë botërore, që ishte mjaft i amortizum edhe realisht nuk është vetëm objekti në Vitomiric, por edhe rinia jonë jashtë qytetit ka shumë pak objekte kulturore edhe është një problem shqetësus që ata në tardhmen për me pas ato aktivitetet e tyre kulturore. Dhe më thonë, ne mendojmë tarmen, sigurisht edhe Sefa do të thekson, po kemë ndu që me ndërtu një objekt të ri për biblioteken, edhe aj objekt duhet më ndërtu si pas standardeve, ndërsa këtë objektin ekzistus, mendojmë tarmen, milion edhe për shërbime, për turizëm, për çështje tjera, për redistribucionin e të ndryshme të këtyre organizatave jo qeveritare, do të shohim, do të thonë, në përgjithësi kur shkojmë gradualisht, por ndërtimin e një biblioteke me standardet ku do t'i kenë edhe sallat e leximit e gjitha tjera, mendojmë me pas një objekt të ri. Por Sef, mund të vazhdoj. A biblioteka është një vend ku ruhen thesare të shkruara. Mirisht, sot gjithçka mund ta quajmë katin e tretë nëse zgaboj të DKRS-s, Pallatit të Kulturës, vetëm bibliotekë mund të mos quhet. Gjendja e saj është shumë e rëndë. Sallat e leximit ju i keni parë në studenta, janë në një gjendje të mirueshme. Synimi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës është që rikthimi identitetit kulturor të jetën thesarin, si në bibliotekë, ashtu në trashëgimi edhe në topika. Por si synim ne kemi bërë për kushtim maksimal në krijimin e kushteve infrastrukturore për bibliotekën, Azem Shkreli, pasurimin e degve dhe në ndegve tjera, si që janë Novosel, Vitomiric, Zahaqe tjerë, me mundësi shtimin edhe disa bibliotekave tjera në shkolla, mërë më mend, në disa fshatrat thella, asë që mendohet që ka bibliotekë, apo ka pasur ndë njerë. Është interesant hapja këndit Amerikan, këndit Francez dhe ati Sloven. Gjdo ditë, vizitorët e huaj, vinë sot në PEJ, kërkesë atyre është kusht këndi Sloven, Anglez ose Francez, që të marin libra për të lexuar. Ky i mungon PEJ-së. Mandej është interesant dhe kemi krahas bibliotekeve në të gjitha shkollat. Mendojmë që mbështetje kryuzve letrarë, qka është kjo? Shumë shkrimtarë, student në zënës shkruajnë. Janë në mshire në fatit. Sot,
qyteti pejës absolut nuk zgjat dorën për të ndarë mjetë, për të ndimuar ata shkrimtarë të vegjel po themi që janë të moshës minore, që nesër mund të bëhen të mdhenjë. Po ashtu ne është interesante se angazhimi për vlerat në komunë si që janë edhe si ka qenë dikur, formimin një këshillit iniciativë për shoqatën e letrarëve në baza institucionale, që du ta përfaqëson pejën me prezenton në mënyrë dinitetshme, asociacion që formohet kuadrët e KRS-s, të themelohet çmimi vjetor për krijimtarinë letrare. Çdo vit du t'i jap çmim krijimtarisë letrare, thesarit të shkruar që sot e ka peja. Është interesante që ne, kur flasim për konkursin letrar, që stimulon lexuesit e krijuesit e ri, takimet letrare a zem shkreli, është më rëndësi të ndryshojnë pak fizionomine deri tashme, të organizohen më mënyrë cilësore, profesionale, deri me tani është organizuar një sistem i njëjtë dhe ka humbur ai interesimi për këto takime. Do të bëjmë një qasje tjetër. Është interesante aktivizimin e seksioneve të grupeve letrare në shkollat fillore. Mandej është interesante grupet letrare të zbulohen nga krijues të rinj. Kemi parë që realizimi me sukses në bibliotekat shkollore të kenë edhe angazhimi për mësuesit e gjuhës letërsisë, ata që do të jenë të mbështetur nga komuna. Po ashtu në këtë sektor ne kemi parë që atë merren iniciativa për format të ndryshme bibliotekave shkollore të begatimi me libra, organizimi aktiviteteve letrare ndërkomunale me krijues të rinj, organizon vizita të ndërsjellta letrare në qytetet në malëzi shqiptare, që është shumë rëndësi. A e dini që peja shumë afër është me Rëzhajën, është afër me Plavën, asnjë takim letrar nuk bëhet. Të shkëmbehen letrarët, të shkëmbehen njerëzit që shkruajnë, është mëse e nevojshme, është koha e fundit, edhe në Rëzhaj flitet shqip, po edhe në Plavë flitet shqip. Ne jemi ata që du të marrim iniciativë. Mandej është interesante që ne krahas krijuesve letrar kemi parë që duhet të angazhojmë me krijimin, afirmimin e vlerave letrare. Është interesante të merret edhe iniciativa në përshkolla, të botohen revistat shkollore. Kanë qenë më herët pionerë e tjerë, ato duhet të rikthehen. Hapja degëve të bibliotekave në përfshatra, si që mendojmë Leshan, Baran, Tresenik, Radac, Lozhan, Nëbërgjan, Treboric, dhe shumë katunde të tjera, do thotë që mund të kenë biblioteka. Edhe më tutje vazhdohet me krijimin e botimin letrar me interes përgjithshëm që është në nivel kombëtar. Po ashtu është interesante se duhet si komun të mbështesim botimet e librave të përzgjedhur të asociacioneve letrare, të krijuesve të pejës, që është e rëndësie veçantë që krijues të pejës të jenë në rend të parë. Ne i çmojmë krijues të çdo qendra të Kosovës, po duhet të kemi krijues tanë, që i kemi, por nuk i mbështesim. Po saqërisht, fokusimi jonë do të jetë në botimin e librave dhe intervistave, do thot me vlerë të pa diskutueshme të revistave kombëtare, organizimi aktiviteteve tribunave, manifestimeve, që është interesant një tribun, brenda vitit të paktën të organizohet, që të shohim se ku jemi me nivelin e zhvillimit të thesarit të shkruar. Pyetja ime ishte dedikuar për dytë, është a keni me bazë mbështetje dhe që shkojmë kënë mbështetja për skenën e pavarur? Kryetar, do mu integru diçka? Na e kem të parapame edhe në programin ton është parapame skena pa varë, po më ndonë një artit skenike, po? Po. Po. Vërtet, kur jemi këtu, gjendja e këtyre nuk është e kënaqshme. Teatri ka funksionuar me shumë si shtëpi teatrore amatoreske se sa si teatr profesionist, edhe në kuadrë të kësaj, ne do të angazhohemi që t'i mbështesim, edhe PEA është njoftur në të kalumen në këtë drejtim, por fatkesisht jo vetëm të këto artet
skenike, por edhe në përgjithësi kultura e PES është jashtëzakonisht në një gjendje shumë të keqe, edhe kur jemi edhe të muzika dhe të festivali, kur jemi edhe të artet pamore, dhe thëtë është një gjendje që kultura jonë më shumë është në regres se sa në progres. Kurse për këtë hëllësit e kësaj, mundet edhe Sefa, më në folë më shumë. Kur flasim për artet skenike, kinematografia, është shprehja e shpirtit të artistit në një vend saktuar ku jepet mundësia dhe përkraja. Çka ne kupton kjo? Ne kemi menduar si Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës që njëherë për gjithmonë dhe kinematografia, vendi ku buron Istrev Begolli, vendi ku burojnë shumë artistjer, Faruk Begolli, ti rikthehet identiteti kulturor. Pse? Njerëzit nga ky qytet e zhvilluan artin dhe skenën në mbar Kosovën dhe ma larg. E pse jo në pej? Synimet tona janë që të kemi mbështetje, atë ma të tjeshme në realizimin e repertorit e teatrit e premierave teatrore. Mandej kemi menduar stimulimin i nivelit artistëve të skenës, dramës kombëtare, përkraje me temat festivalit ndërkombëtar të monodramës që është monoakt, festivali kombëtar i komedisë, stimulimi rrjetit e teatrove amatore dhe gjysmë profesionale për fëmijë dhe të rinj bashkë me teatrin e kukullave, që dikur ishin, po sot shihen ku janë. Stimulimi rrjetit të zhvillimit të mbështetjes së shfaqeve teatrore të në teatrin Istrev Begolli në festivalet garuese brenda dhe jashtë vendit. Rifunksionalizimi i kinos, avancimi i punës me marketing në marrëdhënie me publikun, pajisja kinemas me mjete më të reja digitale. Një qytet që ka 100.000 banor të mos ketë një kino e cila do shfaq filma çdo ditë, dhe rinia së bashku të organizohen nga shkollat e mesme dhe të ikin Prishtinë në për ku ta di unë Albi Mall ose qendra tjera për të parë filma, kjo është njerim. Për vetëm objekteve, veç këtë në atë në unitet të mbështetje me mjete dhe me... Po, për atë arsye, këtu e kemi parë dhe bugjetin, që dhe mjetet financiare tjenë për këtë që ka flasim. Çdo gjë që farë ne paraqesim në program, e kemi të zbatuar në përpikmeri në bugjetin e zhvillimit programit. Ne gjithashtu kemi menduar shfaqjen e filmave të kërkuar dhe promovimi i kulturave të reja përmes prezantimit filmit, mbështetje e organizimit festivaleve ndërkombëtare të filmit Shqip Film Fest, që Anibar, shfaqja e filmave të ndryshme me projektor në përqendra të ndryshme kulturore në fshatra, asnjë iniciativë s'është marrë, të merren mjetet nga kinoteatri dhe të shkohet në përqendra në përfshatra, ashtu siç bën bota e moderuar. Pse ne mos e bëjmë atë? Mendoj është interesante se zgjedhja me konkurse udhëheqjes artistik teatrit, që është shumë e rëndësishme, i cili do të përkujdeset për repertorin e rregull të teatrit profesionist, sipas ligjit për teatr, teatri i qytetit do të ketë spaku 10 deri 20 aktorë, që krijimi hapësire së mjaftueshme për fundus, ku do të ruhen kostumet, elementet skenografike, rekuizitat e shfaqjeve, si dhe materiale tjera, i punësuar do të jetë edhe mbikëqyrësi fundosit që është shumë e rëndësishme. Po ashtu krijimi i hapësirës nevojshme për shpeshtore të aktorëve dhe aktoreve të teatrit, të jenë të ndara për secilin gjini, po ashtu ndojmë që urgjentisht krijohet në hapësirë edhe për grimerin e teatrit, që ka një rëndësi të madhe në paraqitjen në skenë, me të gjitha elementet përbërëse një hapësire, reflektor, po ditë shtesë, varësisht nga nevoja. Në reporter të dramave apo veprave dramaturgjike, kombëtare dhe botërore, do t'i nskenohen nga regjisor vendor dhe mbar Evropa. Pse mos t'i japet rëndësi edhe regjisorit vendor? Jo vetëm të huaj të bëjnë zhvillime. Duke angazhuar edhe regjisor të rëndësishëm si jashtë dhe brenda. Publiku për teatr kultivohet varësisht nga plani paraprak. Është interesante se udhëheqja e komunës do të ketë një rëndësi të madhe që të nxjerrë artistëve nga shkollat e mesme, mvarësisht për i klubeve dhe organizimeve që mund bëjnë ata. Bugjeti teatrit duhet kryesisht ketë 4 premiera brenda vitit. Çka duhet gjithsesi të jenë ato? Themelimi i teatrave të vegjel në përshkolla, çka është shumë e rëndësishme që të krijohen ato.
si dhe organizimi i teatrit skenik në sheshet e qytetit gjatë muaj diasporës. Mërë më men, ka një muaj e me te për diaspora është në pej, asë një zhvillimin i artit skenik së është bërë, thuja, në atë aspektin e përgjithshëm për posë nëse zgaboj një grupë nga Gjermania, kanar kanë bërë diçka nëse zgaboj në salën sporteve. Pse mos të bëhen më shpesh? Kur janë objektet të pranishme, po e zonë për shëmull, është që e biseduam ne, është muzeu i pejës, e ka hapsirin, ndryqimin, të gjitha. Gjdo natë bën zhvillimet e teatrit skenik, që njerë për gjithmonë, kërë i një pejës, t'i kthejt identiteti, i kërkuar i shumë i kërkuar i Istrev Begullit e Faruk Begullit e shumë artisteve tjerë, Malo Gamo se të tjerëve që si janë sot në mesin tonë. Këto që i ndëgjum, dhe të tjonë të analizume nga grupi ekspertve, edhe janë pjesë e programit tonë, si që tha dhe koordinatori, dhe të tjonë të parapome edhe mjetet bugjetore mrena afatit 4 vjeqar, përse që në vetë sa mjetë i kemë parapo, se duke ditu që peja dhe rëmë tani nuk ka pasu një strategji për kulturën, atëherë ju thuni që do të ketë apo do të lehen gjërat në situata ad hoc apo do të ketë një strategji për kulturën nëse ju do të merrni pushtetin në PEJ? Patjetër si do të ketë një strategji për kulturën, e tha edhe koordinatori e theksoi më herët. Ne do të përgatitim si brenda afatit 4 vjeçar, cilat do të janë realisht objektet cilat do të janë aktivitetet që do të zhvillohen, do të kemë edhe një kalendar kulturor vjetor që do të dihen edhe mrenda vitit se cilat aktivitetet do zhvillohen mrenda edhe qytetit po edhe në tërë komunën e PES, po ashtu edhe kur jem të çështja muzikës dhe festivalit. Ne dim si nga qyteti PES ka ndalë shumë instrumentalist dhe këngëtar me renome, edhe realisht ne dhe të angazhohem që edhe muzika, festivalit edhe kjo një farfor me që të ngjallet jeta muzikore në qytetin e PES, duke prezentuar, duke organizuar koncertet të ndryshme, pastaj manifestimet të ndryshme, ku edhe do të prezentuohen të gjitha zhondrat e muzikës, edhe pse nuk kem realisht, nuk kem një javë për para ka ekzistu, ku mrenda javës janë prezentu dhe të gjitha zhondrat muzikore, por në basë të raportëve dhe këto që i këmë parë, nuk ekzistojnë ma një organizimi t'il, edhe ne do të punojmë shumë që të rinjallim këtë jetën muzikore edhe muziken, në më thëmë, përmes festivaleve edhe përmes manifestimeve ndryshme. Kështë ashtu diçka tek muzika dhe festivalit. Gjendja në aspektin e kësaj fushë, në qytetin e PES, është rënduar shumë grupe të muzikës dhe shumë organizime që bëhen, sot kanë mbetur dhe jashtë organizimeve institucionale. Ne si aliancë kemi parë të arsyeshme që shkolla mesme e muzikës, që është mjaftë një gjendje të rënd, është po ndërtohet e reja, po flasim për këtë tanishmen, të menaxhohet nga njerëz profesionalë, dhe jo, ajden jo që është nga njërës jo profesional. Infrastruktura e saj është po dhjet, një gjendje të rëndë. Instrument muzikore, më në mëmëndë, shkolla muzikës posedon një piano. Kjo është një mjeri. Kure dim që muzicientë dhe njërës të shkollës lartë këndalë nga kjo qytetë, kjo është burimi muzikës. Nevojitet pasurimi i shkollës muzikës si në veçanti nuk ka violin, viol, violinçel, që rezultojnë në kryimin e një orkestre, sepse mos të ketë orkestrë.
kur ka njerëzit që njojnë fushën. Është interesante që synimet në të ardhmen që tjene dhe ndërtimi i salës koncertale si pas standardeve botërore. Mande i, financimi dhe motivimi i orkestrës qytetit që do jetë për kushtimi vazhdueshëm, stimulimi i në mënyrë sistematike i festivaleve tradicionale dhe muzikës artistike, aktivizimi festivaleve të ndryshme në përkujdese profesionale, festivali muzikës PLU-le Dugaxhinit, ai do të mbështetet, festivali muzikës arktuese, Picnic Festival, mandej organizimi festivaleve të gjanave tjera, klasike, jazz, këtu janë shumë të rëndësishme. Gjithsesi është vazhdimi i festivalit ndërkombëtar të rockut, Into the Park, që ka një rëndësi të veçantë. Përkraja shoqërive kulturore artistike, muzikore, rritja mbështetjes ndaj tyre, në veçanti paralelisht manifestimi kultura pe janë ndër vite, si dhe nxitja talentëve të ri për zhvillimet në muzikën e mbetutjeshme. Në veçanti kur jemi tek shoqëritë kulturore, dua të ndalem. Peja, Kosova, Shqipëria ka një ansambël autokton, Rugova. Është më në përkëmbëri ndër gjitha zhvillimet që kemi ne sot. Synimi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës është që ansambli të kaloj nën Drejtoratin e Kulturës, ku ata duhet të jeni pjesë kryesisë tyre si punëtor shërbys në DKRS. Pse ansambli, cilin e kemi të vetmin, është burimor dhe është autokton, të mos jeti për kraun, si që është dhe si që duhet nga Komune 5. Këto e tha, po e flasë me plot bindje, që me ardhjen, kryesisht me kryetarin në ardhje, zotin Berisha, kjo pun do jetë gjithësi e kryer. Dhe dy dekadat e në përkembje së ansamblit Rugova do të përfundojnë. Për mua është një knatësi e madhe të jemi sot prezentoj një program me njeriu që s'ka nevoj të prezentoj vetë vetën, se koha e dëshmoj kush ishte ky. Për atë arsye, ky program, qysh tani, është i zbatuar. Vazhdojmë, lutem. A keni më shtu diçka zë drejtë? Kistan? Janë edhe këto lojrat tradicionale që zhvillohen në Rugov, edhe ne më vedishim që çdo vit ato levizin nga një lokacion e tjetrin. Ne kemi mendu që ta kemi një vend caktuar, një vend veçantë ku do ta ketë edhe infrastrukturën mbështetëse për organizimin e atyre lojrave, sepse vërtet është problem për logistiken që me shku nga një lokacion në tjetrin, po ashtu një çështje tjetër që deshta ta theksoj ka të bëjë me hapësirat publike dhe hapësirat e gjelbërta, edhe këtu kemi mendu që t'investojmë në mirëmbajtjen e këtyre parçeve, që këto parçe ose këto hapësira që t'janë për të gjitha grupë moshat, që t'investojmë edhe në pajisjet që do t'ju shërbejnë të gjitha grupë moshat, po ashtu kur jemi edhe të këto hapësira e kemë para po edhe sigurinë e atyre hapsirave, pashtu ka dhe mjaft hapsira që duhet edhe mund të shfrytëzojmë edhe për aktivitetet ndryshme, qoftë kulturore, qoftë sportive, edhe që do t'janë në shërbim të sidomos të rinis, po në përgjësit të gjitha moshave, kur jemi edhe të artet pamore, besoj si përket mund nga flet edhe Sefa, se cilat janë ato drejtimet edhe vizionit që si ne mendojmë t'i zhvillojmë. Kështu që une mendoj si vërtet nga ekipi është bërë një punë i mirë nga ekipi ekspertëve për këtë
projekt ose këtë plan të kulturës, edhe pse ka shumë probleme, ka shumë angazhime, shumë detyra, por jë mos i bindur si me njerëz profesionist edhe me motën njëri duhur në vendin e duhur, edhe me mbështetjen e institucioneve, mendoj si do t'ja dalim, edhe sigurisht si gjitha institucionet kulturore, shoqatat artistike kulturore do të kanë mbështetjen në mandatin 4-vjeçar që do t'jetë 2022-2025. Kur jemi tek artet pamore, si që thashtë edhe për pjesën e skenës dhe artet skenike, ne jemi ata që ngritëm në këmbë zhvillimin e artëve pamore në Kosovë, që nga vitet 70-a me tutje. Sot, gjendje artëve pamore në pej nuk është e mirë. Ne jemi i koshienda e sa që ka shojmë. Ka nevoj për ndryshime, ka nevoj për mbështetje. Aleansa për ardhmërinë e Kosovës dhe qëllimi i rikthimit e identitetit kulturor është që qyteti pejës tjetë qyteti artit. Ashtu si shka qenë. Synimet tona janë që jetë vazhdimësia ekspozitave tradicionale, komtare dhe ndërkomtare në institucionet e arteve pamore që të tjetë pashmangshme. Varsisht nga partneriteti me donatorë ndërkomtare dhe institucione vendore, do të vazhdohet me organizimin festivaleve botërore, bienaleve ndërkomtare dhe kolonive artistike, cilat janë harruar. Marë më mëndë, s'kemi koloni artistike. Do bëhet pasurimi fondeve të galerisë me vepra artistike, ndërtimi kompleksit të atelijeve, studjeve artistike në Rrugovë, kur e dim që Rrugovë është qendër e turizmit, edhe në nivel botëror. Ne nuk kemi absolut atelijet studje në Rrugovë, çka është një mungesë shumë e madhe. Për artistët pejan projekti do të realizohet në bashkëpunim me donator dhe artist përfitues. Edhe me tutje do të përkrahet shoqata artistëve figurativ dhe aplikativ, bashkëpunim me artistët individual në krijimin e tyre punës tyre krijuese, mbështetje artistëve në shkëmbim të eksperiencave dhe krijimtarisë artistike në afirmimin e artit pamor në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar, investime në qendra kulturore në qytete fshatra, organizimi i festivaleve, si që janë binalet ndërkombëtare të akuarelit dhe vizatimit, lemine vizatimit skulpturës, qeramikës, kolonia artistëve dhe skulpturës, kolonia e artistëve qeramikës, artizanale në fushën e arteve aplikative, fuqizimin e drukdhendjes. A dini sa drukdhendës i kemi në pej? Absolut asni takim, asni ditë të tyre nuk bëhet. Çka mund të bëjmë njerëz zakonisht shumë? Galeria e arteve në pej, përcaktimin e statusit profesional dhe mandatit bordit profesional, shumë është më rëndësi. Galeria e artit duhet të ketë bordin dhe statusin profesional. Do bëhet pasurimi i fondeve të galerisë me vepra artistike, inventarizimi i fondit të galerive të veprave artistike si që janë dhuruara nga artistët pjesëmarrës, për shembull kolonitë të bjeshkët artistike të Bjeshkëve të Bardha. Kompleksi i fshatit artistik në Rrugov, kemi para parë që të kemi një kompleks. Përkraja e qeve të artistëve me artet pamore dhe artistëve individual, duke mbështetur krijuesit në shkëmbimin e eksperiencave dhe krijimtarisë artistike në afirmimin e arteve pamore në nivele kombëtare dhe ndërkombëtare, investime në qendra kulturore, qytete dhe fshatra, ekspozitat reprezentative individuale dhe grupore, regionale, rajonore të artit art pamor pe janë. Është rëndësishme edhe aktivizimi i grupeve të nxënësve të artit pamor në gjitha shkollat fillore dhe të mesme dhe evidentimi i talentëve të rinj me pjesëmarrje në lëndën e kulturës figurative duke krijuar artistë të rinj me organizimin e eksponateve dhe shënimin e ngjarjeve të ndryshme festive që do të ketë edhe një shpërblim apo krijimtaria e tyre do të jetë një ditë të caktuar. Pse në përshkolla fillore dhe të mesme kemi shumë nxënës që kanë prirje, pse ata mos i mbështesin? Dhe një herë kjo mendoj sa i përket të gjithë kësaj, ne jemi ata që duhet lëvizur. Mjaft më këtë pejë e cila ka stagnuar. Kultura në qytetin e pejës është e stagnuar. Vetëm emrin e ka kulturë. Ky është një realitet. Vazhdani kryet.
Për shkak të kohës, kërkoj falje, unë kisha një pyetje për fund, edhe kishim vazhdu me pyetjet nëse ka dikush prej publikut, edhe kishim përfundu ka dalje, po pyetja ime për fund është se në qoftë se rok me ndonjë iniciativë për organizimin e ndonjë aktiviteti ose plani ose kësia të zëtojnë, do ketë në bështetjen e Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës? Po, unë publikisht zëtojnë si dhe ta keni bështetjen e Aliancës, mbështetjen tonë, edhe ju mundu mi për cilë në aktivitetet e juja, edhe këto debatet që për e zhvillani, edhe këto e në gjithan interes të kulturës e pejës, edhe të institucioneve që meren me këtë veprimtari, edhe nuk dyshoj, as duhet me dyshu, që nuk dhe ta kini mbështetjen në të armen, do ta kem parasysh edhe një element se ne shumë objekte po ndërtojmë ose po vendosim ne për shumë objekte, po qasin ato objekte nuk kanë personat me aftësi të veçanta, edhe mendoj edhe këtë e kom vrejtë si problem të disa objekte kulturore, duhet me pas parasysh se edhe për ta me pas një qasin më të letë, edhe unë vërtet ju përgëzoj për punën e mirë, për angazhimin e mirë, edhe mas miri do t'ju vlerësoj qyteti PS për punën e shkëlqyshme që për bëni. Shumë faleminderit, nëse ka pyetje prej publikut ose... Përshëndetje, jam Djelza Shala. Faleminderit që është sjellut planin që e keni për kulturën qytetin e Pejës. Ma herët zotri kryetar na tregoi që do të hynë në funksion më shumë partneriteti publikut civil. Deshta mi u pyet a keni një uzus detajum se çysh duhet më shfrytëzu që ato hapësira publike, të cilat do t'i marrin OJQ-t apo organizatat të cilat do të merren me kulturë. Për momentin nuk e kem, po do t'i përdorim praktikat që i përdorin edhe jashtë. Edhe çdo dokument, çdo veprim që është interes të këtyre organizatave jo qeveritare që merren me këtë veprimtari, ne do t'i mbështesim dhe do t'i vëmë në funksion të mbështetjes së tyre. Se nëse na nuk i mbështesim edhe këta pak personel që janë t'i mundu me bëa diçka, atër vërtet kultura e qytetit e PES dhe historiku i qytetit PES do të llogaritet prej pas luftës. Do të thotë gjithë ato trashëgimit kulturore e tjera e tjera do të zhduken gradualisht. Nuk e di a ka pyetje tjera, po me që s'paska, shumë faleminderit zëtri Rëstem dhe zëtri Sefer, që ishit me neve sonte, dhe faleminderit ju të pranishem që ishit me neve sonte, kishim përmbyll këtë debat, që ose nuk keni dhe diqka me shtu. A, më lejot pak? Po. Mendoj që të gjitha ta që ndinë veten, që e duan kulturën, e duan të rashikimin kulturore, ka ardhur koha me njeri unë e duur, në vendin e dur, në Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës, e cila i pret njerëzit duke pasur ekspert brenda, tani Peja me këtë mandat, me këtë kryetar, do të rikthej identitetin e saj kulturor, të humbur ndër vite. Kjo është ajo esenca që të gjithë ata tri që duan, mund të na kontaktojnë, ne jemi të hapur, që së bashku të bëjmë ndryshime. Ti shtoj pyetje kolegës që tha, bordi që do krijohet, gjithë një do jetë profesional, dhe nuk do imbesim borç asë një organizate jo qeveritare. Të gjitha organizatat jo qeveritare dhe të gjithë të rinjet të cilët duan t'japin një kontribut në kulturë, qysh tani dere në kanë t'hapur. Se bashku të bëjmë ndryshimin, mjaft me këtë pejë e cila është në përkembur nga njerëz jo profesional në kulturë, që deri me sot po shihet çfarë kemi arritur. Peja, dëshmi, me lokalitete parahistorike, me qytet Gradinën, që është qyteti më madhështor, që ka, do thotë, në rajonin e Dardanisë, me zbulime arkeologjike që janë unike
Ato du t'i kene dhe njerës si ju, që t'jemi së bashku. Ju falenderoj për këtë mision, ju falenderoj për këtë përgatitje, për ne ishte një knatësi e madhe të marim pjesë dhe jemi të hapur çdo herë naftoni me kryetarin, i cili prapo e theksoj, për njeri unë që nuk kam nevoj të flasë, se ka folur koha. Faleminderit. Ju faleminderit edhe une, vërtet, ndi vetën shumë të lumë të që isha sot me ju, që patë mundësi të diskutojmë rrëth kulturës në qytetin e PES, ju përgëzoj edhe për organizimin e festivalit Anibar, që tani më po diskutohet edhe PES është po njoftë në meket, po ashtu edhe zëtohëm se të gjitha projektet që do të përgatiten prej organizatave jo qeveritare, prej shoqatave kulturo-artistike, e që janë më interes për qytetarët e PES, do të kanë mbështetjen e komunës e PES ose tonën në dardhë. Ju faleminderit edhe një herë, ju përgëzoj për punën e mirë që pe bëni. Shumë faleminderit për juve, dhe shumë faleminderit ju që ishit me neve sonte, edhe me kaq pe përfundojmë pra. Faleminderit.